Ky aksion I përbashkët I ndërmarr nga disa nga ambasadat e Bashkimit Evropian, vendeve të Bashkimit Evropian, por edhe nga partnerë të tjerë të vendit tuaj, është një aksion I cili ndërmerret zakonisht. Edhe më I madh ka qenë ky ndërveprim, po themi, prillën e vitit të shkuar gjatë zgjedhjeve parlamentare, kur kishte edhe një vëzhgim të sigurisë, një mision vëzhguesish shumë më të madh edhe në kuadër të OSBE-s, të OSBE Odirit. Pra mund të them që kjo është thjesht rutinë, ajo çka kemi ndërmarrë ne deri tani. Përveç kësaj, un kam edhe kureshtjen e ndërlidhur me faktin që në vendin tim në Gjermani nuk ekzistojnë zgjedhje të pjesshme të këtij formati, të këtij dimensioni, qoftë nivel qendror, federal apo pra federal, rajonal apo dhe komunal. Ndaj edhe kjo ishte një arsye shtuar pse gjithë ky interes. Pas zgjedhjeve parlamentare të vitit të shkuar, sigurisht ka patur edhe në raportet apo raportimet kritika, shprehje kritikash rreth rasteve të caktuara të problematikës së shitblerjes së votës. Problematika e cilat këto, mbi cilat këto u raportuan, u referuan edhe nga ana ime, sikundër edhe kolegëve të mi, dhe për të cilat un kam kontaktuar pastaj edhe me autoritetet përkatëse, me lutjen që këto raste të mund të ndiqeshin në mënyrën e duhur ligjore. Për të cilat kam mbajtur pastaj edhe kontakt vazhdueshëm me autoritetet përkatëse, por rreth të cilave nuk do doja të komentoja tani për zgjedhjet aktuale. Nuk është se kam patur sinjalizime.